Mijëra qytetarë u mblodhën në sheshet dhe rrugët kryesore të Tiranës për të festuar Ditën e Verës. Tingujt e muzikës popullore, aromat e ballokumeve dhe panairet me produkte tradicionale krijuan një mozaik emocionesh që i përfshiu të gjithë, të vegjël e të mëdhenj. Gjithmonë festa, e gëzofshin gjithmonë. Uroj gjithë shqiptarët të kalojnë një jetë të bukur dhe gëzuar, të jenë të lumtur. Qumështur, qumështurin e verës, byrekun me lekë brenda. Gjithë të mira do gatuajmë, mish qingji. Do vendosim edhe lule nëpër dyer, lule do t'i vendosim nëpër dyer. Tullumbace, lodra, lule dhe balona pushtuan vendin ndërsa fëmijët vendosën veroret. E festoj me prindërit, me familjen. Ju uroj të gjithë njerëzve begati dhe harmoni. Dita e verës është shumë e bukur, ne gatuajmë ballokume, bëjmë byrekun me lek. Është shumë e bukur dhe mua më pëlqen shumë dita e verës. Festimet e organizuara nga bashkia me rastin e Ditës së Verës nisën që në orët e para të mëngjesit, duke filluar nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, sheshi Skënderbej, deri te kodrat e liqenit artificial. Në qendër, qytetarët ndoqën fluturimin me balona, ndërsa në kodrat e liqenit, të cilat janë dekoruar me lule, u mbajt panairi i artizanëve dhe panairi ushqimor. Po ashtu një ekspozitë e madhe nga koleksioni i makinave retro është mbajtur pranë sheshit Skënderbej. Dita e verës është një festë me origjinë pagane dhe ajo i kushtohet ringjalljes së natyrës pas dimrit.